Përshëndetje shikues të ndërruar të ekranit të televizionit Voin. Mirë se takohemi së bashku në rubriken për fëmijë. Kësaj jave jemi ndalur tek baleti. Kemi natyrisht klubin e njohur të baletit, është klubi Tiptoe, i cili vepron vite me radhë në komunën e Tuzit dhe natyrisht na ka sjellur një risti jashtëzakonisht të ngrohtë, duke qenë se vajzat tona po shkëlqejnë pranë klubit të baletit Tiptoe. Unë kam të ftuara sonte dy vajza. Dhe ato, tani do prezenton, por se pari, unë dua t'ju uroj mirë se ardhje, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Është kënaqësia jona. Atëherë vajza, unë dua natyrisht që ju të më prezentoheni vetë dhe të mësojmë se sa vjeçare jeni. Unë jam Vanessa Kallaj, jam 9 vjeç. Unë quhe Martina Vulaj dhe jam 9 vjeç. Vajza, si ka lindur dëshira juaj ndaj baletit apo kërcimit në përgjithësi? Qyshe vogël, unë shikoja në televizor, dhe më pëlqeu balerinat duke kërcyer dhe pastaj u regjistrova në Tiptoe. Ndërsa Martina për ty, si ka lindur kjo dëshira? Në fillim nuk kam qenë interesuar për balet, por prindërit më kanë thënë që të shkoj një orë dhe kur shkova më pëlqeu shumë. Dhe që asaj dite nuk ke ndalur asnjëherë? Jo. Bukur, pra, të pëlqen dhe kënaqesh besoj, apo jo? Po. Po. Sa kohë je, apo sa kohë u bë që ti Vanessa je antare e klubit të baletit Tiptoe? Jam tash 4 vjet. Martina, ti? Unë jam tash 3 vjet. Tash 3 vite. Më tregoni sa herë në javë keni ushtrime, Martina? 3 herë në javë. 3 herë në javë, nga sa zgjasin ushtrimet? Një orë. Një orë. Po se përket koreografive, Martina, sa janë të vështira për ty koreografi të mësohen dhe sa kohë ty të nevojitet për të mësuar në mënyrë perfekte një koreografi? Nuk kanë shtë as pak vështire për kohë lipe disa muaj. Ndërsa ti, Vanessa, sa është për ty e vështirë të mësosh një koreografi? Duhet të jemi të vëmendshme dhe vonon një muaj. Dhe vonon një muaj, pra vëmendjen tek mësuesja, ti shohim hapat një nga një dhe ti mësojmë. Bukur. Atëherë vajza, neve në këto momente do ndjekim një video, pikërisht një koreografi të cilën juve e keni mësuar nga mësuesja juaj Leonora Dedivane, të cilën dua ta falenderoj natyrisht, duke qenë se bën një punë të shkëlqyer. Atëherë ti ndjekim vajzat tona, Martinën Vulaj dhe Vanesën Kallaj, por natyrisht së bashku me to janë edhe shoqet e tyre të grupit të vallëzimit Tiptoe, të cilat shkëlqejnë në skenë. Ti ndjekim me vëmendje. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank, and we got upset. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Get a bobtail nag, 240 for his speed. Then hitch him to an open sleigh and crack, he'll take the lead. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Miq të nderuar, jemi rikthyer dhe natyrisht për të vazhduar bisedën tonë me Martinën dhe Vanesën. Vajza, më tregoni në cilat gara keni marrë pjesë. Atëherë do filloj nga Vanesa. Unë kam marrë pjesë në pëlgëric në gara shtetnore dhe në divat. Po se përket çmimeve, cilat çmime ka arrit të marrësh gjatë pjesëmarrjes tënde në gara, duke qenë se nuk ka qenë vetëm një herë pjesëmarrja jote në gara shtetërore dhe në divat, por shumë shumë herë. Atëherë, çmimet? Në pëlgëric mora vendin e parë me një shuse. Po. Kurse në divat mora vendin e tretë solo. Bukur, Martina, ti? Unë kam qenë garat në kualifikues në Podgoricë, kurse tjetra ishte gara shtetërore në Tivat. Dhe zureti ndonjë çmim së bashku me grupin vallëzues? Po, në Podgoricë e mora vendin e dytë edhe në Tivat e mora vendin e dytë. Je kënaqur për rezultatet që ke arritur deri më sot? Po, jam shumë e kënaqur. Po ti Vanesa? Po, jam shumë e kënaqur. Edhe ti je kënaqur. Mirë, tani duat ju pyes se si ndjeheni përpara publikut. Nuk është se keni dalë vetëm një herë, por keni dalë shumë e shumë herë përpara publikut këtu në Malsi, përpara publikut në Podgoricë, në Tivat. Pra shpesh herë jeni përpara publikut. Si ndjeheni në ato momente kur hipeni në skenë dhe dini që një numër njerëzish është duke ju shikuar, shumë sy janë drejt jush? Martina? Në fillim kam shumë emocione, por kur ja nis muzika, i harrojmë emocionet. Dhe pastaj shkëlqen, si gjithmonë. Ndërsa Vanesa, si ndjen ajo? Unë jam e gëzuar dhe pak emocionuar. Por asgjë nuk ndodh negativisht, por vetëm pozitivisht gjithçka e bukur shëndrit në atë skenë. Mirë, si kaloni në ushtrime? Më tregoni pak sa, të zbulim pak sa çfarë ndodh në atë sallën ku juve ushtroni 3 herë në javë. Shoqërohemi, ushtrohemi, mësoj çka të re. Martina? Ne kalim shumë mirë duke shoqëruar, duke ushtruar. Po, unë besoj aty ka shumë vajza, kam pas rast vit ju shikoj, të inqizojmë aktuale, t'ju shofim duke ushtruar dhe di se ka një numër vajzash dhe shpesherë mësusja ju thot pa zhurmë, pa fjalë, tani të mësojmë hapat e radhës e kështu me radhë. Kush është shoqja juaj më e mira sa i përket grupit, pra ku shkoni dhe ushtroni? Keni ndonjë një shoqe më speciale që doni ta veçoni? Unë kam shumë shoqe, disa, dhe të gjithë jemi shoqe të ngushta. Pra nuk keni ndonjë që të doja ta veçoje? Jo. Gjitha janë të mira. Po. Martina? Unë kam shumë shoqe si Vanesa, Viviana, Anastasia, Elena, Antonella dhe të tjera. Dhe të tjera. Më gëzon ky fakt që shkoni mirë vajza, që kënaqeni njëra me tjetrën dhe uroj që gjithmonë kështu të shkoni mirë dhe keni shumë shoqe, sepse shoqëria është një pasuri vërtet për të gjithë. Mirë. Faktikisht, duke qenë se keni shumë shoqe, i doni gjitha fort dhe jeni shoqe të mira, atëherë ti shohim gjitha këto shoqe së bashku duke kërcyer. Shohim edhe një tjetër video, të cilën neve e kemi përzgjedhur për ta transmetuar, natyrisht video është shkëputur nga incizimet e programit të vitit të ri të televizionit Point. Atëherë ti ndjekim vajzat me vëmendje dhe natyrisht të gjithë ne të kënaqemi duke parë vajzat tona të cilët vërtet shkëlqejnë.
Atëherë jemi rikthyer, ndoqëm videon e rallës, ndërsa ralla është për t'ju pyetur sa i përket mësuesës Leonora Detivani. Si është ajo? Më tregoni. Ajo është e dashur dhe mirë. Dhe përpas baletit na mëson edhe gjërat e tjera që ne na nevojiten. Pra gjëra që janë të dobishme në përditshmërinë tuaj. Martina, mësuesja është shumë e mirë me ne dhe i falenderoj për durim dhe kujdesin që e ka me ne. Përveç baletit, vajza, merreni me diçka tjetër, keni ndonjë hobi tjetër apo diçka që do doni ta veçonit dhe ta ndanit me shikuesit e televizionit Bojn? Unë merrem me muzikë dhe luaj pianon. Dhe luan piano. Sa vite u bën që shkon në shkollë të muzikës? Afërsisht. 3-4. 3-4 vite që luan në piano, tani pianon e ke perfeksionuar dhe ti luan shumë bukur me gishtat tua të artë. Ndërsa, Martina, çfarë bën tjetër? Vetëm ke marrë me vizatim, merrem me vizatim në kohë të lirë, po? Por kam pak kohë. Por tani ke pak kohë që të merresh në mënyrë aktive, apo jo? Por më përpara ke shkuar në orë të vizatimit, në kurs të vizatimit. Bukur. Ne faktikisht kemi shumë video tua, Vanessa, duke luajtur në piano, dhe shfrytëzoj rastin njërën nga ato ta shkëpusim dhe ta ndajmë me shikuesit e televizionit Bojn, pra të shikoni që këto vajza nuk është të din vetëm të vallëzojnë bukur, por janë të talentuara siç është Martina në art, din shumë bukur të vizatoj, por Vanessa din bukur jashtëzakonisht të luaj edhe në piano. Ta ndjekim Vanesën dhe rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit tonë. Ndoqëm duart e arta, duart e vogla dhe shumë të bukura dhe njoma të Vanesës. Unë dhe t'ju pës edhe në cilën klas jeni, duke qënë se tani jeni rritur, ju shof në disa video që keni qënë më të vogla, por shof që koha kalon shumë shpejt dhe ju jeni rrit. Në cilën klas jeni? Unë jam në klasën e 4, në lumën jam në klasën e 4. Pra mësoni në të njëjtën klas? Po. Po. Mësuesja juaj, si quhet? Suzana Gjurashaj. Suzana Gjurashaj. Çfarë nxënëse jeni, do më tregoni? Jam nxënëse edhe unë jam nxënës e shkëlqyeshëm. Bravo, qoftë. Baza, është e vështirë për ju që të jeni të shkëlqyera dhe të arrini të jeni aktive edhe në balet, edhe të keni kohë të lirë për të vizatuar apo edhe për të shkuar në shkollën e muzikës. Si është, Martina, e mundsh me gjitha këto të arrish dhe të jesh një nxënës e shkëlqyer? Jo, nuk është as pak e vështirë për njerin që ka qef të bëjë diçka. Vanessa? Nuk është vështirë nëse ushtrohem rregullisht dhe mësojmë. Nuk është. Pra, çdo gjë mund të arrijet dhe mund të keni sukses në çdo drejtim. Bukur. Atëherë, duke qenë se ju jeni shumë aktive, shumë të zojat, shumë vajza të mira, të shkëlqyera, ne kemi edhe disa fotografi të cilat do i ndajmë me shikuesit e televizionit Bojn. Pra kemi disa foto të Martinës dhe Vanesës, të cilat neve i kemi natyrisht përzgjedhur, duke falendëruar edhe prindrit tuaj dhe mësuesën tuaj dhe do ju përcjellim gjithë shikuesve të shohim edhe një herë në disa fotografi të veçanta dy vajzat tona, Martinën dhe Vanesën.
Fjali vjen fundi emisionit tonë rubrika për fëmijë. Dua të pyes Martinën. Më thuaj pse duhet vajzat, cila është arsye që vajzat duhet të regjistrohen pranë shkollës së baletit apo shkollës së kërcimit, tip to apo ndonjë shkollë tjetër? Sepse është e shëndetshëm për trup dhe duhet më marr sa më shumë në ndonjë aktivitet. Sepse ne vajzat luajm kërcim, mësojm. Kënaqeni, është diçka e bukur. Mirë. Dhe në fund, këtë dëshironi të përshëndesni. Shfrytëzojeni rastin, kamrat janë drejt jush dhe besoj shumë njerëz nga Malësia dhe deri në Amerikën dhe Australinë e largët janë duke na ndjekur. Atëherë këtë dëshironi të përshëndesni. Së pari do të përshëndes Leonorën dhe Divanën me sotën për balet. Familjen. Po. Dhe mësuesën Suzana Gjiroshaj. Dhe të gjitha shoqet çik. I përshëndesim edhe ne, ndërsa Martina ka dëshirën. Mi përshëndes familjen time, shokët, shoqet, mësuesit, sidomos mësuesën time, Suzana Gjyrasha që është më e mira. Atëherë edhe unë i përshëndes dhe natyrisht i falenderoj si mësuesën Leonora dhe mësuesën Suzana, duke qenë se kanë vërtet nxënëse të shkëlqyera të mrekullueshme. Vajza, kështu kemi ardhur në fund të emisionit. Faleminderit shumë që u bët pjesë emisionit rubrika për fëmijë. Faleminderit edhe prindve tuaj që gjithmonë gjejnë kohën për të ndarë, për t'ju sjellur dhe për t'u angazhuar gjithmonë që juve të shkëlqeni në çdo drejtim. Faleminderit shumë, ishte vërtet nasti dhe unë shikuesve të televizionit Voin ju uroj që të kalojnë çaste të bukura natyrisht duke ndjekur programin tonë në vazhdim, por përpara së gjithash të ndjekin edhe një pikë tjetër të vajzave tona duke vallëzuar. Dhe kështu ju përshëndes edhe njëherë dhe ju uroj shikim të këndshëm të programit tonë në vazhdim.